me të dalë të Gjirokastrës, ecë ecë për Kakavi, nuk shkon për në Greqi, po vazhdon për në kufirin fundor të Dropullit, që është Sotira. Erdha këtu për bredhin e Sotirës, për një nga parqet natyrore, zonat e mbrojtura më të bukura të Shqipërisë, që pa kush e di, shumë kush e ngatron, por në fakt është e pangatrueshme. Për nga bukuria, për nga uniciteti, për nga mikpritja, për nga ndryshueshmëria me të tjera zona, për nga gjelbrimi, për nga gurët, për nga ushqimet, për nga glikot dhe petullat, për nga njerëzit që takon, për nga dashuria e vllazërisë së sotiriotëve. E ç'të numërojmë përpara që i mësova këtu dhe të ndaj me ju tani. Më ndiqni për të njohur Sotirën. Fshati Sotir është fshati fundit i bashkisë së Dropullit që ndodhet në qarkun e Gjirokastrës. Është 11 km nga kufiri Kakavies dhe gjendet në 514 metra mbi nivelin e detit. Bredhin e Sotirës, më mirë se një specialist i zonave të mbrojtura, nuk e shpjegon kusht tjetër. Ti e specialist i zonave të mbrojtura dhe bredhi Sotirës është një zonë e mbrojtur. Po. Që fillon ku e mbaron ku? Çfarë përmbledh? Se të them një diçka që është përqeshur, në fakt kur po flisim për bredhin e Sotirës rrugës, çunat që xhiroj, më thoshin është ky i djeguri këtu? Jo, nuk është ai djeguri, aty ai është. Në fakt është djegur një pjesë para shumë vitesh nga ana e Longos. Jo, flas për këtë bredhin këtu, për këtë kujtorin. Jo, jo, ky është ishte rap. Ishte rap i madh. Është rapi i... Ishte rapi i ishet. Ajo ka shumë vjetë. Pa. Se da ishte monument natyre. Pa. Ishte monument natyre. Ishte. Po. Tani, bredhi Sotirës është, si shikojmë, kithë malin këte nga mbrapa, përfshin fshatrat kryesore të kësaj pjesë, që është Koshovica, Longua, Sotira, Seloja edhe Krioneri. Gjithë zona për të ardhur në Sotirë, gjithë, sa metra, sa është e gjitha? Është në status, ishte bredhi Sotirës, edhe ishte kategorisë e parë. Edhe në këtë kategori nuk lejonin ndërhyrjen njerëzore për të bërë diçka. Do me thënë, u prishë, u dogjen të sapem, nuk kishin të drejnë, të pastronin, të bënë. Edhe ishte 1.720 hektarë. Tani, para të sa mua është këthyër nga bredhi Sotirës, është bërë parku natyror, do me thënë nga në monu me natyre, është këthyër në parku natyror, edhe është bërë kategorie 4, që lejohet të bëjnë aktivitete njerëzore në këtë pjesë. Qa aktivitete është njerëzore? Të bëjnë një bujtin, se më përpar nuk lejohet. Tani e mira është dhe shëqyr që keni lejuar, se po su bët bujtina, ku do vinë njerëzit? Të bëjnë rrugica për hiking, edhe nga 1.720 hektar, është rritur edhe ka vajtur 4.950 hektar. Fshatarët kanë krijuar një rrugëdalje që vete në kryet të malit, në Murgan, që shpesher vizitoj... Mali quhet? Murgan. Murgana dhe Shlugare këte. Murgana. Murgana është, kam përshtypjen që shkojnë, shumë alpinista aty. Shkojnë shumë alpinista, ka pejzazhe shumë të bukura nga sipër, edhe shkojnë gjithë fshatin e Sotirës edhe fshatrat edhe... Të gjitha këto që shofim janë bredha, gjithë shka. Po, sa mirë që nuk është djegur, nuk është prishur, nuk është... Lakë janë bredha, se nuk është dhe që ditisht është veshur e gjitha. Po këtu më poshtë që kjendra e fshatit është në parku natyror, po... Kam kishte... Se dhe vetë fshati është në park? Po, po, tani po, tani po. Kishte më shumë rape, po me sa shikojmë
janë djegur nga sëmundja e rapit që ishte para ca vitesh. Kjo është qendra e fshatit Sotirës. Qendra e fshatit Sotir. Këtu ju lejoni të ndërtohen, se këtu është park, lejohet. Po, tani lejohet. Në fshat lejohet. Neve kishim parku natyror që u bë tani, u bë për këtë qëllim, që të lejohen edhe ndërtimet, edhe aktivitetet tjera mbi fshatrat. Se më përpara neve kishim parcela, sipër në mal, nuk e kishim komplet. Edhe ndaj, nga 1.740 hektar, është bërë 4.950 hektar. Është shkritur së përfaqa. E di çfarë më bëri përshtypje shumë? Më bëri përshtypje që ishte, sot ishin punojësit e bashkisë suaj ishin, të dropullit ata, që po pastronin barin, po sa shpesh e bëjnë këtë gjë? Vinë shpesh? Tani është sezoni që pastrojë, po pa tjetër që bëhet shpesh, po tani është sezoni dhe çdo fshat me radhë fillojnë pastrimet, sheshet, varezat e fshatrave të gjitha nga bashkia e Drop. Kjo është një prej gjërave më të rëndësishme në duke filluar nga zonat e mbrojtura, duke vazhduar gjithandej pastrimi, mundësia për të qenë pastër dhe këtë pash këtu. Si pash shikoni, kanë filluar dhe shtëpit po lyhen, po pastrohen, po bëhen gati. Sepse shikoj çfarë çatisht mrekullueshme. Të pabanuara, të mbyllura të gjitha grilat, por kam përshtypjen që kjo ndryshon në verë. Ka një kusht. Ki fshati është plot me njerëz. Është plot. Fillon që nga festa në 6 gusht. 6 gushti festa bëhet këtu dhe jeni ftuar të vini. Faleminderit. Do vi familjarisht se unë 1-6 gusht kam qenë çerash dashuri me Sot Tirën. Po. Prandaj më pëlqeu, ishte plot. Pastaj u habita rënë dytë bosh. Jeni ftuar të vini se kemi 2 vjet që nuk është bër festa. Nga Covidi dhe nga... E po festo kemi për 3 vjetë kësa e radhe. Për 3 vjetë jeni eftuar të vini edhe në 5 në darkë fillon festa, edhe vazhdojnë në datën 6. Plus që... Atër jeni të eftuar të gjithë, do kërkojnë ndjes që poftoj dhe unë e emrin tuaj. Greke shqiptar, ortodoks dhe musliman, nëse ju pëlqen të njeheni me zonë në mbrojtur të Sot Tirës, të bredit të Sot Tirës, dhe me fshatrat preth, që nuk janë pak, është Sot Tira, është Sot Tira, është Longua, është Koshovica, Seloja, Krioneri. Seloja dhe e fundit? Edhe Krioneri. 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 U i ftohët këthejt në Shqipë. U i ftohët, mirë po e the u i ftohët. E janë dhe do knaqeni, si që knaqa unë. Kryetari, disa më pëlqeu që sa erdha në Sot Tirë, rrugës pa telefon këtu me njerë interneti fshatis, urime. Faleminderit dhe mirë se erdhët në Sot Tirë. Mirë se erdhët në zonën e Dropullit. Jemi në fshatin Sot Tirë që është në zonën e Dropullit të sipër. Fshati Sot Tirë është në 1 nga 100 fshatrat turistik të Shqipërisë. Si që shikoni Sot Tira, kemi këtë shkollën që jemi këtu. Po pra, këtë po shikoja, më erdhi keq që e pash të mbyllur. Po një nga shkollat më të bukura, më ka lënë një mbres të jashtëzakonshme kur e kam parë për herë të parë, po më vjen keq për Chelsea-n, për Drynin, për orën që kanë ngelur, se ka që bukur keni një amanet për ata që e ndërtuan. E kanë ndërtuar shqiptarët e Amerikës, apo jo? Po, e kanë ndërtuar shqiptarët e Amerikës që janë nga fshati Sot Tirës. Kjo shkolla është mirë mbajtur. Duhet të thosha grekët e Amerikës, si duhet të thosha, thash gabim, apo mirë të thash? Zonë minoritarë. Banorët e Sot Tirës në Amerikë. Banorët e Sot Tirës dhe minoritarë jemi neve. Po. Kjo shkolla është mirë mbajtur vet nga fshatarët, vet nga krijepleqësia e fshatit dhe me ndihmën tonë, është mirë mbajtur kjo shkollë që është sot në këtë gjendje që është. Po është bosh? Po, është bosh dhe ne si bashki kemi marrë një iniciativë që kjo shkolla të bëhet në një muze. Asa mirë. Të kthehet në një muze. Çfarë mrekullie, dhe mund të kthehet në një muze për gjithë Dropullin, jo vetëm për Sot Tirën. Në një muze për gjithë Dropullin, për Gjirokastrën, për gjithë qarkun, se Sot Tira është vizituar edhe në vitet 30 vite para, është ka qenë atraksion turistik. Sidomos sot që e shikoni në këtë gjendje, po bukuria është shumë e madhe. Kjo është e jashtëzakonshme. Ti thua në këtë gjendje, po unë po të them në këtë gjendje nuk kam parë vend më të bukur.
Kjo është një nga vendet më të bukura të Shqipërisë. Prandaj unë në këtë gjendje shoh bosh kësaj radhe, po unë jam e sigurt që kur të vi do të shikoj plot erë tjetër. Do ta shikoni plot dhe do hapni sezonin për dropullin këtu, për gjithë dropullin në sot. Për dropullin. Vin të gjithë, vin nga Gjirokastra, nga Janina, si e bëni? Nga Janina janë të ftuar dhe kryetarët e bashkive fqinje të Greqisë, kryetarët e bashkive të qarkut ton patjetër nuk diskutohet. Edhe do bëhet një hapje sezonit turistik. Pse e bëni në Sotirë? Keni më të veçantë në Dropullin? Sotira është fshati më i veçantë, është dhe në 1 nga 100 fshatra turistik që ka Shqipëria dhe gjithë Dropulli besoj unë duhet të jetë, të gjithë fshatrat e Dropullit kanë bukurinë e tyre, po Sotira ka një veçanti. Ka ujin, ka bredhin e Sotirës, që është një mrekulli tjetër që e bën Sotirën të jetë me si që shikoni juve sot. Juve nga jeni? Unë jam nga Dropulli poshtëm, nga Terjati. Nga Terjati? Flet me xhelozinë e çikë për Sotirën apo jo? Do të mbushë në Terjatin. 21 fshatrat e Dropullit janë njësoj për mua. Nuk e dini çfarë humbisni ju që nuk vini në fshatrat e Dropullit, po sidomos në Sotirë, këtu ku jam sot. Unë kam për herë të tretë Sotirën. E kam parë për herë të parë dhe ishte një çudi, ishte një zbulim. Nuk po e kuptoja ku isha tamam. Për herë të dytë, tani kjo është hera e tretë. Më vjen keq që sa herë më shumë vi, aq më pak njerëz gjej. Por kam një siguri të jashtëzakonshme, do jetë plot një ditë. Një ditë do jetë plot. Prej jush që do shikoni në këtë emision. Mirë se të gjeta. Si e? Marianti. Marianti, Rudina. I Rudina shu i papja ini. E kuptova tashi. E kuptova. Kam 31 vjet që kam ikur. 31 vjet që ke ikur nga Shqipëria? Jam në Janin. Në Janin. Në Janin tashi. Shpia ime jam rritur në Gjirokastër. Kam punuar në shumë ashtu të ndryshme, nuk e them dhe mirë Shqipe. Ska që e thua shumë, do me thënë, ti e Sotirës. Unë nuk jam nga Sotira. Nuk jeni nga Sotira. Jam martuar në Sotirë. Në Sotirë. Të ka prishur mendjen, të ka prishur mendjen buri, do me thënë, të sodhi në Sotirë. Më pëlqen shumë natyra. Unë jam vajzë nga Pogoni, nga Paliçani, por banoja në Gjirokastër. U martova me burin, ndonjëm ca vjet në Gjirokastër. Kam punuar edhe si aktore. Ku keni qenë aktore? Në teatrin e Gjirokastrës, me estradën e Gjirokastrës. Prandaj po shikoja unë sa zonjë e bukur, thash. Çfarë fati që po intervistoj një zonjë kaq të bukur, se më utrëm pas s'kishte njerëj. Edhe tash më pëlqen. Kemi dalë në pension të dy me burin, edhe pëlqen dhe vim shumë në fshat. Rrim pothuajse gjithë dharin edhe në dimër. Vetëm vjetor, janar, çik ato, bësh edhe prap vim edhe me borë, më pëlqen. Më pëlqen shumë natyra. Edhe juve tashi që duhet të shikoni këtë për turizmin, e të mendoni diçka të mirë për fshatin. He praj, po si të sjellim njerëzit në fshat? Si bërë? Si do i ftonit ju njerëzit të vinin në fshat? Njerëzit në fshat. Si të vinë? Qa do i themi që të vinë? E që të vinë njerëzit në fshat duhet të ketë diçka të organizohet nga shteti, se nuk mund, s'ka fshati edhe nuk e di bashkia e Dropullit, ka që fonde që të... Po ja, ka dhe një gjë që mund të bëj njeriu, nuk e di... Për shumbull, qëfar? Për shumbull, e para është të tregoj njërë qëfar fshati bukur është kë, se nuk e din të gjithë. Po. Ku e di njeriu që ti vjen në këtë fshat, të duke si bosh, kur befas takon një ish aktore të Gjirokastrës të teatrit, që jeton sa në Janin, sa në Sotirë, dhe ka një shtëpi kaq të bukur, se ti ke një shtëpi shumë të bukur, paske sera, çfarë ke aty? Do më tregosh çik të shtëpinë tënde se ke shumë të bukur? Kur është bërë kjo shtëpi? Është e re? Është e re? Ju dua të shikoj jashtë. Ne kemi bërë të re. Këtu keni në 2009-tan. Këtu keni ç'a bëni këtu? Këtu pjekim. Pishni këtu, o, sa bukur. Ju duhet qikoj pak serën atje. Edhe serën e ka bërë edhe... Do me thënë, ju ushqeni me gjithë gjëra që mbillni vetë. Po. Salat, lakra, spinaq, qep të njoma. Këto i bëjmë në dimër. Se këtu temperaturat janë shumë të ulta. Edhe kur vim tani për pashke këshu, edhe gjejmë këto gjërat. Tani kemi mbjell gjërat të tjera, ka patate, kemi dhe kosht tjetër andej. Ke dhe kosht tjetër andej, përveç kësaj ke kosht tjetër. Ja dhe salatën e paske këtu, mos të shkel në një gjë unë. Jam tek
koshi i Marianthit dhe Demokratit në Sotir. Ja kshur Sotira, hec e hec e gjendi kë që nuk i ikën do të që këtu, se që këtu s'ti iket. Ja më falë, si të zë ikësh që këtu, shi, të gjitha i ka, me salatra, me qep, me patate, me ara, e brënda ka ca mrekullira tjera, dhe e vetë me zhurmë që të qëqëron është ajo e zoqëve, kshur Sotira, këtë loj knejsi e tjep, nuk e kupton kur vjen të duket e ftot, jo, nuk është, është e bukur, është e mrekullushme. Mirë se u gjetëm. Gëzuar. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Ai që do të vinë në fshat të ri, do kënaqet. Tani nuk duan të tërë. Nuk duan. Ne duan. Lumi ju që doni. Lumi ju që doni. Unë jam në Gjirokastër, ishe në Gjirokastër, nuk ishe në fshat. Edhe erda, bëra shpinë vetëm për atë punë, që të vi dëri, tu. Ti, kur ke qenë i vogël këtu, e ke për shkollën, te ke shkolla? Do me thënë, ti shikon këtu për ditë familjen tënde. Fillova në atë klasë. Te, aty? Edhe mbarova të e fundit atje. Dhe mbarova të e fundit. Do me thënë, ti... Atje, i nuk mbarova se një vit e bëra dhe në Longo. Se atere... Longo është afër? E po, ja, atje të kë... ishte shkollë madhe ajo, sa ishë ndërtuar, klasën e 8 se kështu kur mbaron e mbarova atje. Deri te 7-a isha këtu. Këtu. Në të gjitha klasat këtu. Po si ka qenë dikur? Se sa e bukur duket, ka qenë plot. Shkolla e mirë, çfarë bën, çfarë gjuhë bënit ju? Vetëm shqipe dhe greqisht. Po, në të ishin atë kohë që ishin gjithë fëmijët, gjithë që bërtit njëri, bërtit tjetëri, ande ishte kaq kënaqësi sa s'ka ku të shkoj. Kaq kënaqësi e madhe ishte. S'ka gjë, mua më duket sikur e shoh. Sikur janë qoj zërat. Tani është çike vështirë kjo punë tani që nuk ka njerëz, nuk ka jo se nuk ka njerëz. Ka dhe gjëra që nuk mund dhe të vinë. E kanë të vështirë dhe për të ardhur. Ja, para pas sa kisha unë, një vit e gjithëm, një vit bam që s'kishim ardhur kur ishte pandemia. E se kishim problem në kakavi, nuk na lejon të kalonim. Që të vije dhe të pagojnë 125.000 lek, që të vije prap një janin. Me gjithë ato, prap ne vinim. Bënim se shbënim. Si u ikët shpirti nga kjo shpi? Jo, unë... Këtë likon të si vjeç me e ka Marian Fe? Jo, si vjeç s'ka. E Beari të kaluar. Ashtë, tamam, kjo është e Beari të kaluar. Flutur Shalqini e Beari të kaluar e Marian Fe, të lumë shënduar. Falem dhe. Unë shkoj ku shkoj, petullat e glikot, i krasoj me njëra tjetërën. Petullat e glikot pa fundë. Po ta dija? Do kështë për dhe petulla. Gëzuar. Tjeni mirë. E shikoni këto pëmët, e shbjellë në vitin 1976 nga unë dhe shokë të mi. Në atë kohë ju ishi drejtori shkollës? Po. Shkolla si quhet? Shkolla e Sotirës. Shkolla e Sotirës. Sotirës. Dhe është ndërtuar në vitin 1926. Dhurat e Sotiriotëve të Amerikës. Është mbarojnë ndërtimin në 28. Dhe gjithë ata që ishin në shkollën e vjetër që është atje pak më poshtë, që nuk duket tani, as themelët. Erdhën këtu? Erdhën këtu. Ti ke për shkollën këtu? Unë kam bërë shkollën këtu. Do me thëmë për edhe shkollën dhe u bërë edhe mësus edhe drejtor? Edhe mësus edhe drejtor, të gjitha. Edhe shkollën në vitin 1977. Qa gjuhë mësoj në shkollë? Qfar gjuhë mësoj në shkollë? Edhe shqipë edhe greqisht? Edhe greqisht. Edhe greqisht. Do të gjithë flisnin shqipë edhe greqisht. Edhe greqisht dhe shqipë, se do përgatitësh për shkollat shqiptare lartë në Tiranë, në Shkodër, Vlorë, në Gjirokastër, kështu që duhesh të mësoni të dy gjuhët. Kështu që në këtë shkollë flitej dy gjuhë, shqipë edhe greqisht. Po, të dy gjuhë. Ka që bukur, ka qenë gjithmonë, se kjo është një shkollë shumë e bukur. Ka që bukur, është mbaroi së ndërtuari tham në 28-ën. Dhe gjithmonë ka qenë kështu? Po. Bile, ka do një gjithë vogël që i mungon nga to që ishin. Ajo ora është vënë atërë? Jo. Ishë vënë me vënë prapë dhuratë një fshatari tonë
në vitet 1996, 1997. A, është 96, sa e? Është orare ajo. Se edhe vetë ajo për para që duke të barë tani, po. Ishte ndishe. Si ishte ajo dikur? Ishte ca gjera në të bukura. Trigone të prera, bukur, edhe të varura. E të gjithë atë harkur në sipër. Tani doja këtheni, prap këthe shkollës, zhurmat e dikurshme, kam përshtypje. Më mërmend, ja, se si edhe në porun, nuk këthe do të ajo kohë. Po mirë, ajo kohë nuk këthe do të, por ka ca kohë atjera. Mundem vinë gjera të atjera më të bukura. Po, ajo kohë s'këthe, no, po vinë gjera atjera më të bukura. Një për cilëve është turizmi. Po. Si i bëtë që të gumëzhoj nga njerës të këtë vënd ka që i bukur? Këtu mundë të bëjnë shumë gjera dhe shumë dërtimet të tjera, e shumë zbukurimet të tjera, me kopshte, me të nafila, me njërë, me tjetër, se neve dikur kemi dhe atje, kishim dhe atje poshtë, kishim Lulishte. Lulishte e fshatë. Edhe këtu poshtë. Po shprishur se ndërtua Kaldaja. Dhe që Kaldaja? Kaldaja e prodhimit esencës së bredit dhe esencës së Shereberit. Kur është ndërtuar Kaldaja, në qëfar viti? Kaldaja është bërë në vitin 1974, në shtator. Këtu merë esenca e bredit, e bredit të sotirës dhe shereberit. Dhe shereberes. Dhe qa bëjmë me këtë punë mirish. Shati me këtë punë mirej. Me këtë punë. Po qa bëni t'ju me Rodonte, atë? Qonit në Tiranë pasem, pasi? Po, po, një të shtetit, ja shtetit. A kjo shkonte për eksport? Ja shtetit. Si ishte esenca e bredit? Esenca shumë është një litër, neve në e blini një kindë dolar. Në atë ko, 100 dolar. Keni shqitur ju vetë, apo e mërë të shtetë në gjithë? Ja, është kooperativa, ishte kooperativa me 50 gra, 20 bura. Që punonin për esencën e bredit? Sotira rruhet si mal, rruhet nga shteti. Se është bredi veçan, bredi bardh që quhet. Ki është bredi bardh. Bret e bardhë e Shqipëri ka vetëm në otovë të përmetit. Otova e përmetit? Dhe sotira ka bret e bardhë. Dhe sotira ka bredin e bardhë. Qa veqërije ka bredin e bardhë? Dhe rruhet. Rruhen nga shteti. Janë monumente natyre? Natyre, po. Pse, qa veqërish kanë? Qfar kanë këto? Qa ka bredin e bardhë? Se eshtë besasi shumë të pakta në Shqipëri. Dhe ju mërnit esencën e bredit të bardhë? Të fletëve, të gjemove, ato të gjemove. Nuk pritesh brevi, vetëm... Përdorej. Gjendot. Kjo zona këtu, ka arë, që është brevi i bardhë. Diçka do ndodhe, diçka do vi. Bas luftës, nga 25-a, deri në 50 dishin, këtu kishte rreth 1000 shtarë, që mirësh vetëm në lënë druri. Që bonin të gjithë, tha, ndërtimet e ushtrisë në Gjirokastër, në Saranë, në Vlorë, në Beratë. Dere në Berat ka rritur brevi i lenda e brevit e Sotirës. Po shpituja, nuk kam bërë me brevi në Sotirës, shpituja kam bërë me gurë. Po, me gurë, shiko. Edhe kjo shkollë është me gurë, një gurë i veçantë është kjo gurë juaj. Shiko, neve përdorim me shumë gishtinjën. Mali, që duket lartë, është komplet pyllë i gishtinjës. Pyllë gishtinjës? Po është industrial, me shumë, se sa gishtinjë. A të përdorë në jo? Po, lënda gishtenjës, dritarët bëheshi me lënda gishtenjë. Sa të bukura dritarët e fshatit, të gjitha dritarët e këti fshati janë të bukura. Edhe qatit si ka të veçanta, gjithë shka, arkitektura e fshatit është e mrekullushme. Shpia me e vjetër tani, e shpia ime, e vitit 1871. 1871? Edhe me ndoj këtë aja bashkis të bëj muzeum. O, sa shumë muzeume. Shiko, mos me ndoni vetëm për muzeume, me ndoni se për ca bujtina. Gjithë të gjërat mira, po këto që janë tani? Prit, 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 të të ndimoj.
Sa të mira erdhi dhe preferuara ime kjo. Kjo është kujt e fikut. E fikut e egër. E fikut e egër. Kjo është Revania. Revania. Kjo është Asamia. Gliko me lug ftoi. Gliko. Është me ftoi. Ba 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 çto bëhet këtu? Kjo është panxher. Unë nuk do të ngrej makina me vinç, besoj që. Sallat me turshi. Sallat me turshi. Kjo është me patërgjane, me të përzira, brënda me karot, me... Lëre. Po bërek më the nuk e, ha? Bëreku më mbaroj dje. Po si mbaroj dje? Si më të mbaron të bëreku dje? E, po pra... Së thash që do vje. Kjo është rakije e vendit. Kjo është rakije e vendit e cilit vend? Edhe vera dhe rakija, edhe vere. Do me thënë janë të... Po, të vendit du. I bën ti? Po. Të Longos? Po, të Longos. I bën ti. Ti je i Longos vet? Unë jam i lindur e rritur në Sarandë. Këte kam plejt. Po, më qenë të fshati. Më thënë erë dhe ke fshati... I prindërve. Të vishte fshati prindërve, ju thjesht të pleqërosh aty, po të lumturosh shumë kënd vjen dhe provon këto lloj gatimesh, që të kënaqin sytë së pari, dhe lëre pastaj verën e rakin, e mënyrën elegante, jashtë zakonisht elegante, të treguarit të gjërave, jo vetëm të bërit të gjërave, të lumshin duart. Kjo ishte shumë të drejtë, kryetari bashkisë Dropullit, që tha, do të çojnë në një vend që do habitesh. E unë u habita me çdo gjë që ke bërë. U mërzita që s'kam byrek me spinaqe dhe... S'ka gjë, këtë pun kam, unë byrek petulla liko. Po s'ka gjë kam liko. Kur të vish herë tjetër do gjesh më tepër. Do vjen tjetër. Do fillojnë glikot tani, do fillojnë të tjera glikot me ara, me ato me ftoj, do fillojnë shumë gjëra ato. Je i kënaqur? Të vinë njerëz? Vin, jam i kënaqur, por në këto dy vitet e fundit sikur ka rënë çik. Iku e keqja, kështu thonë të paktën. E keqja iku, e mira është përpara. Hajdeni nga Gjirokastra dhe mos naloni vetëm në ato fshatrat prej Gjirokastrës. Mereni Dropullin me radhë, e shkoni kudo. Edhe pse unë nuk e di, po sik në Longo, unë nuk di të kem parë tavolinë më të bukur dhe lokal më të bukur që më thon ti ke bërë të gjitha vetë. Çdo gjë. Të lumshin duart. Shumë të faleminderit. Faleminderit juve. Gëzuar me liko fiku të egër, gëzuar nga bredi sotirës, gëzuar nga dropulli, mirë se të vini.